Do të abim këtë pjesë të studirat me një zhvillim të minutave të fundi që vjen nga Kosova, ka zhvillime tragjike edhe atje përsa e përket e dhe një vrasje që ka ndodhur pak ditë më parë që ka trunditur opinionin publik. Dhe si pas informacioneve që njëfton policia e Kosovës, ka arrestuar dy persona lidhë me vrasje në Liri Dona Murselit, bashorte së ishë këshiltarit, të begjet pasollit një gjarë ndodhur në brëmjene 29 nëntori të këti viti. Në informacionin e saj, policia nuk je bletajnë bi personat arrestuar, por mediat në Kosovë bëjnë të ditur se njëri prej të arrestuarve është në i Murseli, bashorti Lirdona Murselit. Policia Kosovës informon se janë bastisur edhe dy lokacione në Gjakovë. Policia informua për vrasjen e ndodhur në rrugën Dalip Alshiqi në Prishtin në orën 20-20 minuta në mbrëmjen e 29 nëntorit nësa nga dëshmia e bashorti të dy grabitës kishin dalë para për t'i grabitur dhe nuk dhjen detajet se shfar ka ndodhur në të vërtet atë të natë nësa dëshime hidhen të forta nga media në Kosovë se mund të mos jetë një vepër e grabitësve, por mund të jetë e organizuar nga bashorti i saj për shkak të mardhënjeve familjare që sa duket kanë qënë problematike.